Përshëndetje të nderuar shikues, po ndiqni edicionin e lajmeve në televizionin e Prizrenit. Ju njohim fillimisht me tituj kryesor. Shkaku i punimeve në infrastrukturën rrugore bllokohet rruga e lagjës Arbana me tranzitin. Promovohet projekti Autokamp në zonën e Marashit. Defekti me tensionin e lartë lë pa ujë gjatë ditës së sotme dy lagje të Prizrenit. Ky është Arbeni, njihet si mjeshtri më i miri me remetimit. Sot bashkë me ekipën e tij ka ardhur në Baumarket me ble produkte. Me çejt vin. Këta kur nuk e zgjasin kryt e arka mikqyr çmimin e produktit, se gjithmonë kanë pa të saktë në rafta. Arbeni, prej që është pajis me kartelën Bau Partner, po ka më shumë përfitime. Po blen produkte, po merr bonuse. Apliko për kartelën Bau Partner në njërën nga pikat e Baumarket. Bau Partner, Bau Shembull. Si pasoje punimeve në infrastrukturën rrugore, për 5 ditë rresht do të jetë mbyllur për qarkullim rruga e transitit në lagjën Arbana. Të hënën kanë filluar punimet për ndërtimin e infrastrukturës rrugore në lagjën Arban. Si rjedhoi fillimit të këtyre punimeve, rruga e transitit që lidh lagjën Arban me hyrjen e autostradës në pjesën e transitit të Petrovës do të jetë bllokuar për shkak të zhvillimit të punimeve. Sipas zyrtarëve të drejtorisë së shërbimeve publike, kjo rrugë do të jetë bllokuar 5 ditë, aq se janë planifikuar të zhvillohen edhe punimet në ndërtimin e infrastrukturës rrugore në lagjën Arbana. Qytetarët dhe vozitësit janë të obliguar që të lëvizin në rrugët alternative që do të mund të shfrytëzohen deri në përfundim të punimeve. Të hënën pas ditë është promovuar në zonën e Marashit dhe edhe projekti i drejtorisë së turizmit në Prizren Autokamp. Të hënën vonë pas ditën në zonën e Marashit është promovuar projekti Autokampi i pari lloj të këtill në vendin tonë. Pjesë e promovimit të këtij projekti ishin drejtues të komunës së Prizrenit, përfaqësues të organizatave të ndryshme dhe qytetarë të cilët kishin dalur për të shijuar natyrën e bukur buz lumbardhit. Kryetari Mytajer Haskuka tha se kjo zonë relaksuese për pushim ka lindur si ide për ngritjen e një autokampi si kërkesë edhe e turistëve të huaj, të cilët në numër jo të vogël e vizitojnë Prizrenin, dhe se ky projekt është në kuadër të angazhimeve për zhvillimin e sektorit të turizmit malor. Ne faktikisht këtu kemi fillu investimet vitin e kaluar me regulimin e parkut, po në të njëtin kohë për shkak të kërkesave të shumta që kemi pas nga shoqatat e ndryshme, faktikisht këtu kemi pas edhe një grup të turistëve nga Italia, të cilët ne janë ankuar për shkak të kushteve që nuk ekzistojnë, domethënë nuk ka furnizim me rrymë, tualete kështu. Prandaj si vjet kemi para pa me buxhet që të rregullohet ky vend. Drejtoresha mund të flet më shumë për lidhur me domethënë shumat edhe totalin e investimit ose cilat janë ato faktikisht gjërat që i kemi bërë, po them që kjo është autokampingu i parë tash mas luftës në Kosovë, ku turistët të cilët vinë me vetura të cilët janë për camping mund të parkojnë këtu, të furnizohen me rrymë, e kanë tualetet edhe gjërat tjera të cilët nevojitet në një autokamping. Ne do të rregullojmë edhe më shumë, edhe do ta menaxhojmë së bashku me shoqatat e beshkatarëve të komunës së Prizrenit që të mirëmbahet kjo hapësir. Drejtoresha e turizmit Sevil Kazas tha se kosta e këtij projekti ka shumën e rreth 20.000 eurove dhe përveç hapësirës për vendosjen automjeteve posedon edhe këndin e lojrave për fëmijë dhe ofron vend pushim të përshtatshëm për vizitor. Është një destinacion turistik të ri, ku që mundet me shfrytëzo turistet që vinë nga jashtë vendit, nga diasporës edhe nga vendet, turistet vendore. Projekti është vetmi Kosovë që mundet me ofru këtë shërbimin për autokamp. Kemi, si ka shëru edhe kryetari, kemi shtu kubzat, kemi bo tualetin dhe të vende për parking për autokampit, kështu që lodrat për fëmi. Për mirëmbajtjen e këtij autokampi do të përkujdesen shoqatat e bjeshkatarëve. Sadik Shporta nga shoqata Sharri shprehu besimin se përveç ofrimit të kushteve ideale për pushim, edhe qytetarët do të japin kontribut në mirëmbajtje të kësaj pjese të veçantë. Në fakt, kjo disa herë është investuar këtu, po që tash është bo për sëri, po me të vërtet është bo bukur, ka edhe kandin për fëmijë. Ne do të alim rolin ton në aspektin e mirëmbajtjes këti kampit këtu,
i cili e lidh Prizrenin me të gjitha shtigjet tjera që të cilat janë shënuar nga ana veshkatorëve për deri në shtëpinë e malorëve. Edhe për biciklista, edhe për këta që merren me veshkatari, faktikisht po përmbyllet një komplet një aktivitet ku fillon edhe mbaron këtu. Edhe ne shpresojmë se do të mundohemi me asi natyrisht me në bashkëpunim me qytetarët, se përndryshe nëse nuk ndihmojnë ata në aspektin e mirëmbajtjes pastërtisë, ka më shumë pak problem, po njerëz tanë kanë shpreh dëshirën më angazhu, edhe besoj se ka më qenë në rregull fjalë. A i ndihmon në një farë formë me fillimin të Po, une po thom kështu, domethënë Prizreni kohëve të fundit ka investuar shumë në turizmin malor. Edhe mirë është me vazhdu, është aktuale, neve në ka falë zoti këtë pasuni edhe duhet me shvizu. Ne kemi edhe Via Ferratën e cila është të punu, është një atraktivitet për qytetin, jëntuar njerëzit prej jashtë, po tash shkaku i pandemis ajo punë u bloku, për ndryshe është shumë atraktive. Ndryshe edhe në të kaluarën, ky vend ka shërbyer si pushimore për qytetarë dhe turist, mirë po shpesh ka qenë cak i personave të papërgjegjshëm të cilët kanë demoluar barakat dhe mjetet e ndryshme për pushim të cilët kanë qenë të vendosur aty. Vazhdojmë me një informacion tjetër. Defekti me tensionin e lartë ka lënë pa ujë gjatë ditës së sotme dy lagjet të Prizrenit, ka njoftuar kompania rajonale e ushqyesit Hidroregion Jugor. Kompania rajonale e ushqyesit Hidroregion Jugor, shoqëria aksionare në Prizren, njofton konsumatorët se për shkak të një defekti në tensionin e lartë të rrymës elektrike, është ndërprerë furnizimi me ujë të pijes në dy zonat të Prizrenit, konkretisht në lagjen Dardania si dhe në pjesën e sipërme të lagjes Kurilla. Në një komunikat për media thuhet: konsumatorët të nderuar, kompania rajonale e ushqyesit Hidroregion Jugor ju njofton se sot me datën 29 qershor 2020 është ndërprerë furnizimi me ujë të pijes për shkak të defektit të tensionit të lartë dhe pa furnizim me ujë kanë mbetur këto zona, pjesa ulët e lagjes Dardania dhe pjesa sipërme lagjes Kurilla. Me rastin e sanimit të defektit do të rikthehet furnizimi rregullt me ujë të pijes, thuhet në fund të kësaj komunikate dërguar mediave nga zëdhënësja kompanisë Hidroregion Jugor në Prizren Derona Kurtaj. Thirrje publike nga Komuna e Prizrenit për mbledhje të fakteve për të ruajtur kujtimin për Nën Terezën, të cilës pritet të ndërtohet një muze. Përmes një njoftimi në faqen zyrtare të Komunës së Prizrenit bëhet e ditur se me marrëveshjen e nënshkruar nga Komuna e Prizrenit me Fondacionin Kosovar Trashëgiminia Kulturore pa kufi CHVB Kosova, që rrjedh nga marrëveshja kryesore Shtegu Kulturor Gjurmëve të Nënës Terezë e që është pjesë e programit për bashkëpunim ndërkuvitar Kosovë-Maqedonia Veriore, në Prizren do të funksionalizohet Muzeu i Nënës Terezë. Ky projekt ka për qëllim të mbledhë dhe të ruaj kujtimet për Nën Terezën, të ndaj ato me njerëzit dhe të kontribuojë në nxitjen e mirëkuptimit dhe kohezionit brenda shoqërisë, të ndërtuar mbi parimet e barazisë, humanizmit dhe solidaritetit, ashtu siç punoi gjithë jetën Nën Tereza. Një ekip kuratoriale si bashkëpunimi i ekspertizës vendore dhe ndërkombëtare do të përkujdeset që jeta e Nënës Terezë të shpaloset përmes tregimeve për jetën e saj. Me këtë rast, ftohen të gjithë ata që kanë pasur fatin të atakojnë Nën Terezën, të bashkëbisedojnë me të, t'i dëgjojnë fjalët e rrëfimit ose të shkëmbejnë ndonjë letër me të, t'i ndajnë ato me CHVB Kosova nëpërmjet email adresës chvb.kosova@gmail.com apo nëpërmjet numrit të telefonit +33 44 940 079. Në këtë mënyrë, kujtimet e qytetarëve me humanistën Nën Tereza do të ruhen dhe do të mbesin përgjithmonë në muzeun që do të themelohet në Prizren, qytetin e rrënjeve të saj, thuhet në fund të këtij njoftimi. Të tjera zhvillimet e ditës së sotme ju ftoj të ndiqni në bllokun e vazhdim.
Kryeministri i vendit Abdullah Hoti është deklaruar para mediave lidhur me situatën e tanishme të krijuar si pasojë e pandemisë COVID-19. Hoti tha se nuk duhet lejuar që gjendja të dalë jashtë kontrollit dhe se jeta e qytetarëve është prioriteti i qeverisë. Kemi 49 raste me fatalitet, klinika infektive është stërmbushur, nuk ka vende më për njerëz në klinik. Tash ministri dhe drejtori i institutit janë duke krijuar hapësira shtesë nëpër klinikat e tjera dhe spitale regionale. Masat janë të thjeshta, shumë të thjeshta dhe të qarta. Maskat, distanca fizike, larja duarve, tri gjëra të thjeshta. Jemi të obligueshëm të gjithë të ndërmarrim këto masa kur ecim në rrugë, në autobus, kur shkojmë në punë, biznes apo banatore, gjithkund. Çdo kush që nuk i zbaton këto masa bën vepër penale sepse rrezikon jetën e vet dhe të qytetarëve të tjerë. 2677 raste deri sot të prekur me COVID-19. Për momentin i kemi 113 që janë të hospitalizuar, 6 në gjendje të rëndë. Stafi shëndetësor po bën maksimumin dhe del që 8% e rasteve totale janë mjekët, stafi shëndetësor që janë prekur nga kjo sëmundje sepse janë në frontin e vijës së parë të përballjes, tha Hoti. Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama ka nisur takimet me krerët të shtetit dhe të partive politike në Republikën e Kosovës. Rama takimin e parë është duke mbajtur me liderin e nismës social-demokrate Fatmi Limaj. Kryeministri i Shqipërisë ka ardhur në Kosovë shoqëruar edhe nga ministrin e detyrë i punëve të jashtme të Shqipërisë Gent Cagaj, ndërsa gjatë takimit është shoqëruar edhe nga ambasadori i Shqipërisë në Kosovë Qemal Minxhozi. Ndryshe është raportuar se shefi i qeverisë shqiptare do të ketë sot dhe të martën takime edhe me presidentin Hashim Thaçi, me kryeministin Abdullah Hoti, me kryeparlamentaren Vjosa Osmani, me kryetaren e PDK-s Kadri Veseli dhe liderin e Lëvizjes Vetëvendosje Albin Kurti. Presidenti i vendit Hashim Thaçi sonte në orën 20 do të drejtohet qytetarëve të vendit me një fjalim nga zyra e tij, pasi gjykata speciale në Hag publikoi propozim akt akuzën kundër tij dhe kreut të PDK-s Kadri Veseli. Fjalimi i kreut të vendit ishte parlamentuar për të dielën mbrëmje, por ishte shtyr për sot pa dhënë arsye. Thaçi ka qenë jashtë Kosovës dhe ka ndërprerë udhtimin drejt Qyteteve të Bashkuara, ku pritet të mbajë takimin e mes të delegacionit të Kosovës dhe Serbisë për rifillimin e dialogut me ndërmjetësim të ambasadorit Richard Grenell. Ai të premten njoftoi se ka aterruar në aeroportin e Tiranës. Ndërkaq i dërguar i posaçëm për dialogun Kosovë-Serbi Richard Grenell njoftoi se ky takim i parapar mes përfaqësuesve të Kosovës dhe Serbisë do të ricaktohet. Është kua tani për grafikën e motit. Në infrastrukturën rrugore, blokohet rruga e lagjes Albana me transitin.
promovohet projekti Autocamp në zonën e Marashit. Defekti me tensionin e lartë lë pa ujë gjatë ditës së sotme dy lagje të Prizrenit. Dhe këtu kemi përfunduar të edicion informativ, unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj, natën e mirë.